E gjumë me diçka. Ku shihet se ja. Në përshtypja vizuale është se e kanë arrit një lloj paqe, më pas rastit që ndodhi ato mjete, hynë në hotel. Jo, 59, ora 23:47, ku shihet mos marrëveshje. 23, po. Ora 23:47 e 20 sekonda nëse. Ku shihet ku erdhi pandehuri me Me tani të ndjerën Maria Vara. Po, para hotelit, apo? Po. Para hotelit. Dhe shihet si ka mos marrëveshje. Ta shikoni, po, dhe shikoni të më ku i Ku shihet se i pandehuri ka mos marrëveshje me tani po, dhe e sulmon të ndjerën. Të ndjerën, duke tentuar me shkaktu lëndime. Dhe, po, kryesisht është sulmi i parë, shiko. Po. Sulmi i parë e këtë. Shkujtë për në dy. I akuzuari lëviz veturën nga mbrapa. Dhe. Derisa ishte duke dalë tani në vita. Po. E gjumë me diçka. Ku shihet se i akuzuari e gjumë me diçka, po. Edhe më pas, po në këtë fazë, është një raport që edhe dëmtume tenton të mbrohet duke sulmu. Dhe këtu nalet, kur e ka sulmin e parë nalet. Këtu dëmtuara tani ndjera, tenton të mbrohet. Po. Edhe një herë gjumë. Përsëri e gjumë të godet me një send. Kacarume apo? Kacarume dhe të shihet se është e sulmume nga e ndritnikët, për mos të harroj një raport se edhe dëshmitarët këtë e thanë. E kanë thonë. Në përshtypja vizuale është se e kanë arrit një lloj paqe, më pas rastit që ndodhi ato mjete, hynë në hotel. Shihet. Hynë së bashku. Kjo është tash prej poshtë. Në incizimin tjetër i radhës shihet korridori, ja, i hotelit. Po, dhoma është e Që shihet ku hapet dera e liftit, shkruaj që Po dhe të së bashku vinë edhe. Që tash është e pjesa ndoshta më e rëndë kur mas 40 minuta. Tani pjesa më e rëndë kur shihet pas 40, pas 40, Parafërsisht 40 minuta. Parafërsisht 40. S'mon, 2023, për me kanë i sakt, mas 50 minuta. Po, mas parafërsisht 50 minuta.